rrugët se nuk ka qetësi në Mitrovicën e Veriut dhe në komunat në Veri të Kosovës. Gjatë natës janë dëgjuar shpërthime në afërsi të stacioneve policore në Zveçan dhe Mitrovicë të Veriut. Lajmi është konfirmuar për mediat nga zëdhënësi policisë së Kosovës për Veriun Veton Ilshani. Ai bëri me dije se me shumë gjasa bëhet fjalë për shok bomba, teksa konfirmoi se nuk ka të lënduar. Vetëm një makinë policie është dëmtuar. Zëdhënësi policisë thotë se është hapur një hetim, por ende nuk ka të dyshuar. Këto zhvillime po ndodhin në kohën kur tensionet në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe janë rritur e kur ushtria e Serbisë ka rrëmbyer tre punonjës të policisë së Kosovës, ku ende nuk dihet fati i tyre dhe nuk ka asnjë informacion, edhe pse burime jo të konfirmuara thonë se gjatë ditës së sotme ata edhe mund të lirohen.